A e dini se në këtë planet ekzistojnë vende që dikur ishin plot jetë, por sot janë zhdukur krejtësisht sikur të mos kishin ekzistuar kurrë? Sot do t'ju çoj në një udhëtim të pabesueshëm nëpër fshatrat më misterioze të botës që u zhdukën pa lënë asnjë gjurmë. Disa prej tyre u braktisën për një natë, të tjera u gllabëruan nga natyra. Ndërsa disa të tjera, për disa të tjera nuk kemi një shpjegim logjik. Le të fillojmë me një nga rastet më të dokumentuara dhe më të çuditshme në historinë e njerëzimit, fshati Hoan në Anglisë. Imagjinoni këtë skenë. Është viti 1590 dhe ju jeni një udhëtar që kalon nëpër fshatrat e bukura të Anglisë. Arrini në një fshat të quajtur Hoan, në ishullin Roanoke. Fshati duket normal, shtëpi të bukura, rrugë të pastërta, gjithçka në rregull. Por ka një problem të madh. Ka asnjë njeri. Jo vetëm që nuk ka njerëz, por gjithçka duket sikur banorët kanë dalë për një ecje të shkurtër dhe nuk janë kthyer kurrë. Ushqimi është ende në tavolinë, rrobat janë varur për t'u tharë, dhe disa porte janë hapur gjerësisht sikur dikush të ketë dalë me nxitim. Por çfarë bën këtë rast edhe më të çuditshëm është se në një pemë ishte gdhendur fjala Croatoan, një fjalë që edhe sot e kësaj dite arkeologët dhe historianët nuk mund ta shpjegojnë plotësisht. Teoritë janë të shumta. Disa thonë se banorët u sulmuan nga fisit vendase dhe u shpërngulën me forcë. Të tjerë besojnë se u detyruan të migronin për shkak të urisë. Por teoria më e çuditshme është se diçka paranormale ndodhi atë natë. Çfarë bën këtë rast të veçantë është se asnjë kufom nuk u gjet kurrë. Asnjë gjurmë dhune, asnjë shenjë se çfarë ndodhi me 115 banorët e fshatit. Ata thjesht u zhdukën. Tani le të udhëtojmë në Indi, në shtetin e Rajastanit, ku gjendet një nga fshatrat më misterioze të botës, Kuldhara. Ky fshat është i veçantë për shumë arsye. I banuar për mbi 200 vjet nga komuniteti i Paljal Brahmins, Kuldhara ishte një fshat i pasur dhe i zhvilluar. Banorët ishin ekspert në tregti dhe bujqësi dhe fshati lulëzonte. Por në vitin 1825, diçka e pabesueshme ndodhi. Në një natë të vetme, të gjithë 1.500 banorët e fshatit, bashkë me banorët e 83 fshatrave përreth, u zhdukën pa gjurmë. Jo vetëm që u larguan, por para se të iknin, ata mallkuan vendin duke thënë se asnjë njeri nuk do të mund të banonte këtu kurrë më. Dhe çuditërisht, ky mallkim duket se ka funksionuar. Çdo përpjekje për të ribanuar fshatrën ka dështuar. Njerëzit që kanë tentuar të banojnë këtu raportojnë ëndra të tmerrshme çdo natë. Zëra të çuditshëm gjatë natës, ndjenja të forta se po i vrojtojnë dhe aksidente dhe fatkeqësi të vazhdueshme. Por çfarë ndodhi me banorët? Teoria më e përhapur është se ata u detyruan të iknin nga një guvernator i korruptuar që donte të martohej me forcë me një vajzë të re nga fshati. Por si arritën 1.500 njerëz të zhduken pa lënë asnjë gjurmë? Tani le të shkojmë në Argjentinë, ku ndodhet një nga rastet më vizualisht të habitshme, Villa Epecun. Ky fshat turistik ishte dikur destinacioni i preferuar i argentinasve të pasur. Me hotele luksoze, restorante të shkëlqyera dhe një liçen të kripur që thuhej se kishte veti shëruese. Villa Epecun ishte një parajs e vogël, por në vitin 1985, natyra vendosi të tregoj forcën e saj. Një stuhi e paprecedent shkaktoi që liçeni i kripur të dalë nga brigjet dhe të përmbys gjithçka. Por ajo që e bën këtë rast të veçantë është se uji nuk u tërhoq kurrë. Fshati mbeti nën ujë për 25 vjet të plot. Kur uji filloi të tërhiqej në vitin 2009, pamja ishte apokaliptike. Pemë të vdekura që shinin sikur skelet gjigant, shtëpi të shkatëruara që dilnin nga uji si fantazma, dhe një kishe e cila, në mënyrë të çuditshme, kishte rezistuar pothuajse e paprekur. Sot, Villa Epecun është bërë një destinacion për turistët që duan të shohin se si duket fundi i botës. Por çfarë bën këtë vend edhe më misterioze, është se shumë banorë të mbijetuar thonë se gjatë natës dëgjojnë zëra nga koha kur fshati ishte i gjallë. Por le të flasim për një rast që i di shumica prej jush, por që ende mbetet i pabesueshëm. Pripyat, fshati afër Çernobilit. Në 26 prill 1986, banorët e Pripyatit u zgjuan për një ditë normale. Fëmijët u gatituan për shkollë, prindërit për punë dhe jeta ishte plotësisht normale. Por pas disa orësh, gjithçka ndryshoi përgjithmonë. Eksplozimi i reaktorit nuklear të Çernobilit detyroi autoritetet sovjetike të evakuojnë menjëherë 50.000 banor. Ata u thanë se do të ktheheshin pas disa ditësh. Nuk u kthyen kurrë. Ajo që e bën Pripyatin të veçantë është se është sikur koha të ketë ndaluar. Çdo gjë është mbetur ashtu si ishte në momentin e evakuimit. Lodra të shpërndara në qerdhe, libra të hapur në bibliotek, ushqim i kalbur në frigorifer dhe kalendara që tregojnë datën e fundit të jetës normale. Sot, 38 vjet më vonë,
Pripyat mbetet një fshat fantazm ku natyra ka filluar të rimarrë territorin e saj. Por radioaktiviteti ende e bën të rrezikshëm për jetën njerëzore. Le të kthehemi në Britani, por këtë herë në Bregdetin e Anglisë, ku dikur ndodhej fshati i Tynemouth. Ky fshat i peshkatarëve ishte i famshëm për komunitetin e tij të fortë dhe për traditat e lashta detare. Por deti, i cili u jepte jetë, ishte edhe ai që do t'i merrte gjithçka. Gjatë shekujve, deti gradualmente filloi të përparoi dhe të gllabëroi tokën. Por ajo që ndodhi në shekujt e kaluar ishte dramatike. Një stuhi e madhe përmbajti gjithë fshatrën. Por këtu vjen pjesa e çuditshme. Banorët nuk u larguan gradualisht siç do të pritej. Ata thjesht u zhdukën. Asnjë kufom nuk u gjet kurrë, asnjë gjurmë se ku shkuan. Disa thonë se ata u paralajmëruan nga një parashikuese e vjetër dhe u larguan në kohë. Të tjerë besojnë se diçka më e keqe ndodhi atë natë. Sot, gjatë stuhive të mëdha, njerëzit që jetojnë në zonë thonë se dëgjojnë zëra që vijnë nga deti. Zëra të njerëzve që kërkojnë shtëpinë e tyre të humbur. Tani le të shkojmë në Kaliforni, në atë që dikur quhej Riviera e Shkretirës, Salton Sea. Në vitet 1950, kjo zonë ishte një destinacion luksoz ku vipat e Hollywoodit vinin për pushime. Hotele të shkëlqyera, klube nate, plazhe private, gjithçka që mund të dëshiroje. Por në vitet 1970, diçka filloi të shkonte keq. Liçeni filloi të bëhej gjithnjë e më i kripur dhe më toksik. Peshqit filluan të vdisnin masivisht, era bëhej e padurueshme dhe uji u bë i papërdorshëm. Brenda pak vitesh, mbi 100.000 banor dhe turistë e braktisën zonën. Hotelet u mbyllën, shtëpiat u braktisën, dhe parajsa u kthye në një peizazh apokaliptik. Por çfarë e bën këtë rast misterioze është shpejtësia me të cilën ndodhi gjithçka. Njerëzit që vizitojnë zonën sot thonë se ndjejnë një energji të keqe, sikur vendi të jetë mallkuar. Në Alabama të zhbave gjendet një nga rastet më fascinuese, Cahaba, një qytet që dikur ishte kryeqytet i shtetit. Cahaba ishte një qytet i lulëzuar në shekullin e 19 me një popullat prej mbi 3.000 banorësh, dyqane, hotele dhe ndërtesa qeveritare madhështore. Por pas luftës civile amerikane, qyteti filloi të rënjej. Banorët filluan të iknin një nga një, bizneset mbyllën dhe gradualisht qyteti u zbraz. Ajo që e bën këtë rast të veçantë është se shumica e njerëzve haruan se ky qytet kishte ekzistuar. Për dekada, pylli e mbuloi dhe askush nuk e vizitonte. Kur arkeologët e rizbuluan në fund të shekullit të 20 gjetën diçka të pabesueshme. Rrugë të plota ende të dukshme, themele të shtëpive të ruajtura perfekt dhe objekte personale të braktisura që tregonin jetën e përditshme. Por misteriozja më e madhe ishte sepse banorët lanë pas shumë objekte të vlefshme, sikur të ishin larguar me nxitim. Le të udhëtojmë në Itali, në ishullin e Poveglias pranë Venecias, një vend që konsiderohet një nga më të mallkuarit në botë. Ky ishull i vogël ka një histori të tmerrshme. Gjatë shekujve, ai është përdorur si karantinë për të sëmurët nga murtaja, vend varimi për mbi 160.000 njerëz, dhe spital psikiatrik ku kryeshin eksperimente të tmerrshme. Por çfarë e bën këtë vend misterioze, është se të gjithë banorët e fundit u zhdukën një natë në vitin 1968. Mjekët, infermierët, pacientët, të gjithë zhdukur pa gjurmë. Teoritë janë të shumta. Disa thonë se u vrahen nga një mjek i çmendur. Të tjerë besojnë se shpirtrat e të vdekurve i morën. Por teoria më e frikshme është se diçka më e keqe ndodhi atë natë. Sot, ishulli është krejtësisht i braktisur. Qeveria italiane e ka ndaluar vizitimin, dhe çdo përpjekje për të zhvilluar ka dështuar misteriorisht. Në Pensilvani të zhbave gjendet Centralia, një fshat që teknikisht ende digjet. Në vitin 1962, zjarri filloi nga një deponi mbeturinash dhe përhapet në minjerën e qymyrit nëntoksor. Ajo që duhet të ishte një zjarr i vogël, u kthye në një fatkeqësi që vazhdon edhe sot. Dyta pasdite, zjarri nëntoksor bëri jetën e pamundur. Toka nxehej aq shumë sa prishte themelet e shtëpive, gaze helmuese dilnin nga çdo të çarë dhe rrugët plasariteshin dhe shembeshin. Banorët u detyruan të largohen gradualisht. Nga mbi 1.000 banor, sot mbeten vetëm 5. Por çfarë e bën këtë rast misterioze, është se zjarri parashikohet të vazhdojë për 250 vjet të tjera. Centralia është bërë një fshat fantazm ku vetëm pak njerëz të vendosur refuzojnë të largohen. Pasi kemi parë të gjitha këto raste, pyetja natyrore është: çfarë i bashkon të gjitha? Ka disa element të përbashkët. Së pari, largimi i papritur. Në shumicën e rasteve, banorët u larguan aq shpejt sa nuk morën me vete gjërat e tyre të vlefshme. Së dyti, mungesa e kufomave.
Në asnjë nga këto raste nuk janë gjetur kufoma që të shpjegojnë çfarë ndodhi me banorët. Së treti, teoritë paranormale. Pothuajse çdo rast ka teoria që përfshin fenomene të pashpjegueshme. Së katërti, përsëritja e dështimeve. Çdo përpjekje për të ribanuar këto vende ka dështuar misteriorisht. Por çfarë nëse ka një shpjegim më të thellë? Çfarë nëse këto vende kanë diçka të përbashkët që ne ende nuk e kemi zbuluar? Por le të flasim edhe për fshatrat e humbur të Shqipërisë, sepse edhe vendi ynë ka historitë e veta misterioze. Gjatë regjimit komunist, qindra fshatra u braktisën ose u zhvendosën me forcë. Disa nga këto vende sot janë kthyer në pika misterioze që turistët i vizitojnë me kuriozitet. Fshati i Piqerasit në maljet e Veriut ekziston, një fshat që u braktis plotësisht në vitet 1960. Banorët u larguan për një natë, duke lënë gjithçka pas. Sot, shtëpitë janë ende aty, të mbushura me mobilje dhe objekte personale. Fshati i Spaçit, afër burgjeve të famshme, ka një fshat që thuhet se u braktis sepse banorët dëgjonin zëra të çuditshëm gjatë natës, zëra që vinin nga burgu. Fshati i Vermoshit në kufirin me Maqedoninë ka një fshat ku banorët e fundit thanë se shihnin drita të çuditshme në qiell çdo natë para se të iknin. A janë këto thjesht përfundimet e një epoke të vështirë, apo ka diçka më të thellë? Le të shohim shkaktarët më logjik për këto zhdukje. Së pari, katastrofat natyrore. Shumë fshatra janë zhdukur për shkak të tërmeteve, vërshimeve ose ndryshimeve klimatike. Së dyti, luftërat dhe konfliktet. Gjatë historisë, luftërat kanë detyruar popullata të tëra të migrojnë ose të zhduken. Së treti, sëmundjet. Epidemitë kanë qenë shkaktare të rëndësishme të braktisjes së fshatrave. Së katërti, ndryshimet ekonomike. Kur industria ose bujqësia dështon, njerëzit detyrohen të kërkojnë jetë të re. Së pesti, ndryshimet politike. Regjime të ndryshme kanë zhvendosur me forcë popullata të tëra. Por çdo rast ka edhe misteret e tij që shkenca nuk i ka shpjeguar ende plotësisht. Por çfarë nëse ka një teori më të çuditshme që i shpjegon të gjitha këto raste? Disa kërkues besojnë se teoria e portaleve kohore. Çfarë nëse disa vende në tokë janë porta drejt dimensioneve të tjera, dhe ndonjëherë këto porta hapin dhe thithin banorët? Teoria e energjive negative. Çfarë nëse disa vende kanë energji aq negative sa i detyrojnë njerëzit të ikin, edhe pa e ditur pse? Teoria e qytetërimeve të tjera. Çfarë nëse ne nuk jemi të vetmit në këtë planet, dhe disa zhdukje janë rezultat i kontaktit me qytetërime të tjera? Këto mund të duken teoria konspirative. Por kur shihni të gjithë këto raste së bashku, filloni të mendoni se diçka më e madhe po ndodh. Çfarë mund të mësojmë nga këto histori? Së pari, ne nuk jemi aq të sigurt sa mendojmë. Qytetërimet, fshatrat dhe komunitetet që duken të qëndrueshme mund të zhduken për një natë. Së dyti, natyra është më e fuqishme se ne. Pavarësisht nga teknologjia jon, ne ende jemi të pambrojtur ndaj forcave natyrore. Së treti, historia është plot me mistere që ne ende nuk i kemi zgjidhur. Çdo fshat i humbur ka një histori që na mëson diçka për natyrën njerëzore. Dhe më e rëndësishmja, këto histori na kujtojnë se çdo komunitet, çdo fshat, çdo shtëpi ka një vlerë. Banorët e këtyre vendeve ishin njerëz si ne, me ëndra, shpresa dhe jetë të plota. Por le të flasim edhe për disa histori pozitive. Jo të gjithë fshatrat e braktisur mbeten të tillë përgjithmonë. Machu Picchu në Peru u ridisua dhe u bë një nga vendet më të vizituara në botë. Pompei në Itali, përderisa nuk është i banuar, është bërë një muze i jashtëzakonshëm ku miliona njerëz mësojnë për jetën romake. Pripyat ka filluar të tërheqë turistë që duan të shohin efektin e katastrofës nukleare, duke u kthyer në një lloj turizmi i errët. Kjo na tregon se edhe fshatrat e humbur mund të gjejnë një jetë të re, edhe nëse jo si më parë. Sot, fal teknologjisë moderne, ne po zbulojmë fshatrat e humbur më shpejt se kurrë. Satelitët na lejojnë të shohim nga hapësira vende që janë të fshehura nga pylli ose nga koha. Drënat mund të fluturojnë mbi zona të rrezikshme dhe të fotografojnë rrënojat. Teknologjia sonar mund të gjejë qytete të përmbytura nën ujë. Inteligjenca artificiale mund të analizojë mijëra imazhe dhe të identifikojë struktura të fshehura. Kjo do të thotë se çdo vit po zbulojmë fshatrat e rinj të humbur. Çdo zbulim na jep të dhëna të reja për historinë e njerëzimit. Pra, çfarë mësuam sot? Mësuam se bota jon është plot me mistere që ne ende nuk i kemi zgjidhur. Çdo fshat i humbur ka një histori unike. Por të gjitha na kujtojnë se jeta është e brisht dhe e paqëndrueshme. Mësuam se shkaktarët mund të jenë natyrore, tërmete, vërshime, ndryshime klimatike, njerëzore, luftëra, sëmundje, vendime politike, ose misterioze, fenomene që ne ende nuk i kuptojmë.
Por më e rëndësishmja, këto histori na kujtojnë se duhet të vlerësojmë atë që kemi. Komuniteti juaj, fshati juaj, qyteti juaj. Të gjitha këto janë të çmueshme dhe të brisht. Ndoshta një ditë, edhe vendet ku ne jetojmë do të bëhen fshatrat e humbur për brezat e ardhshëm. Por kjo nuk duhet të na friksoje. Duhet të na motivojë të jetojmë plotësisht dhe të krijojmë histori të mira. Nëse ju pëlqeu kjo aventurë në fshatrat e humbur, mos harroni të jepni like nëse mësuat diçka të re sot, subscribe për më shumë histori misterioze dhe fascinuese, shtypni këmbanën për të qenë të parët që dëgjojnë për zbulimet e reja. Komentoni poshtë nëse dini histori të tjera të fshatrave të humbur. Dhe shpërndajeni me miq që duan histori mistike. Dhe tani pyetja e madhe. Cili nga këto fshatra ju bëri më shumë përshtypje? A mendoni se ka shpjegime logjike për të gjitha? Apo ka vërtet diçka paranormale? Shkruajeni në komente, lexoj dhe përgjigjem të gjithëve. Faleminderit që ishit me mua në këtë udhëtim të pabesueshëm. Shihemi në videon e ardhshme me histori të reja misterioze.